Brenda shpellës kemi frikë se janë të fshehura thesaret që kërkojmë. Joseph Campbell. Imagjinoni veten në buzë të një pylli misterios në mozg, ku çdo hije fsheh sekretet dhe përbindeshat nga mendimet tuaja më të errëta. A jeni ndalur ndonjëherë të mendoni se nga vijnë kaq shumë këto hije që ju shqetësojnë mendjen? Në botën tonë, ku jetojmë plot me shpërqendrime dhe shqetësime, që na zënë në kurth në një cikël vicios mendimesh që nuk na lën të ecim përpara. Ishte me këtë në mendje dhe duke reflektuar mbi momentin aktual në të cilin po krijoj këtë video. Një kohë introspeksioni dhe kërkimi i përgjigjeve, që vendosa të ndaj me ju disa ide të vlefshme. Shpresoj që nëpërmjet këtij shkëmbimi njohurish të gjejmë mënyra për të lehtësuar ankthin që na pushton. Kështu që le të shkojmë përpara. Marco Aurelio, filozofi i njohur dhe perandori romak, na ofron një perlë mençurie që është më relevante sot se kur. Kontrolli mbi mendjen tonë është në mënyrë unike i yni. Edhe pse nuk kemi fuqi mbi ngjarjet e jashtme, na takon neve të vendosim se si do të reagojmë ndaj tyre dhe si do të interpretohen dhe asimilohen këto ngjarje në jetën tonë. Nëse është vizita juaj e parë, mirë se erdhët. Regjistrohuni dhe pëlqeni dhe le të zhytemi në misteret e mendjes së bashku. Qëndroni me ne deri në fund të kësaj videoje. Premtoj një zbulesë të aftë për të provokuar një reflektim të thellë mbi trajektoren e jetës suaj deri në momentin e tanishëm. Bashkohuni me ne në këtë udhëtim eksplorues dhe përgatituni për një epifanie që mund të transformoni plotësisht perceptimin tuaj për veten dhe udhëtimin tuaj personal. Është e zakonshme në një moment të jetës të hasësh një mendje të trazuar nga zhurma dhe mendime të vazhdueshme që duket se nuk pushojnë kurrë. Kjo luftë e brendshme krijon frustrim, hezitim dhe ndjenjen e të qenit i pushtuar, duke na lënë të paralizuar në një spirale ankthi që parandalon vendimet e qarta dhe përvojën e një jete të plotë dhe të qetë. Por këtu, në këtë hapësirë të dijes dhe zbulimit, do të gjeni strategji për të thyer këtë cikël dhe për të rizbuluar paqen e brendshme. Mirënjohja është një forcë e pabesueshme që na ndihmon të dalim nga iluzionet e mendjes, duke na bërë të vlerësojmë atë që kemi, në vend që të ngjecim në atë që na mungon ose në atë që mund të shkojë keq. Seneca, një tjetër mendimtar dhe filozof i madh, na kujton se lumturia e vërtet qëndron në të tashmen, pa u shqetësuar në varësi të së ardhmes. Ky parim na nxit të adoptojmë një perspektivë të bollkut, duke zëvendësuar mbi analizën dhe shqetësimin me një praktikë të kujdesshme mirënjohjeje. Ndërsa vlerësojmë tani dhe njohim bekimet që shpesh kalojnë pa u vënë re. Mund të largohemi nga kaosi mendor dhe të ankorohemi fort në momentin e tanishëm. Skena ku jeta ndodh vërtet. Ky ushtrim i thjesht në mirënjohje jo vetëm që ndryshon mënyrën se si mendojmë, por pasuron përvojën tonë të përditshme, duke na lejuar të transformojmë gradualisht dialogun tonë të brendshëm nga një tregim i rrallësisë në atë të bollkut. Me kalimin e kohës, ky ndryshim i perspektivës na pajis për të përballur me sfidat e jetës në një mënyrë më pozitive, duke i parë ato si mundësi për të rritur më tej aspektet ndriçuese të universit tonë. Pra, më shumë se thjesht përmirësimi i gjendjes sonë aktuale. Ne po ndërtojmë një themel të kënaqësisë së qëndrueshme që do të na mbajë përmes lëkundjeve të pashmangshme të ekzistencës, ku çdo moment është një mundësi për të qenë vërtet i lirë, pa përsosmëria e hapur dhe inkurajimi i shkëputjes. Dakord. Mendja jonë shpesh ngec në cikle, duke rimenduar ngjarjet e kaluara ose duke parashikuar të ardhmen. Kjo është fusha e mbimendimit, ku idetë bëhen konstante dhe të ngadalta për t'u shpërndarë. Kjo pengesë prek të gjithë, që nga studentët e uritur për provime e deri tek profesionistët në presionin e prezantimit, ose edhe ata që thjesht përpiqen të flenë ndërsa mendimet përshpejtohen. Në këtë trazirë mendore gjejmë lehtësim në fjalët e Epikurit, e cila thotë: ai që i friksohet vdekjes nuk u bën asgjë me vlera atyre që jetojnë tani. Edhe pse duket serioze, ky vëzhgim na orienton drejt kuptimit të papërsosmërisë, një parim thelbësor me anë të cilit çdo gjë transformohet. Kjo vlen edhe për mendimet që duken të fiksuara në mendjen tonë, duke e tepruar. Priremi t'i kapim këto mendime sikur të ishin konstante. Të pranosh papërsosmërinë do të thotë të kuptosh se mendimet vijnë e shkojnë, ato nuk janë të përhershme. Kjo kuptueshmëri mund të jetë një sinjal shprese kur ndihemi të mbërthyer nga mbimendimi.
Të praktikosh shkëputjen është të zhvillosh zakonin e lënies së lirë. Një lloj pastrimi mendor ku qëllimisht lëshojmë mendime që nuk na shërbejnë. Imagjinoni një lumë ku çdo mendim është një gjete që lundron tutje. Ose ndoshta ishe si re, gjithmonë duke ndryshuar dhe lëvizur. Ky vizualizim sjell lehtësim të menjëhershëm dhe nxit një kuptim më të thellë se natyra e mendimeve është mutueshmëria e tyre. Përfshirja e kësaj praktike në jetën tonë të përditshme mund ta transformojë lidhjen tonë me mendimet tona. Nuk bëhet fjalë për dëbimin e tyre, por për t'i lejuar të shpërndahen. Të lësh të ikësh nuk do të dorëzohesh, është një akt guximi. Do të thotë të zgjedhësh të mos lejosh që mendimet e përsëritura të dominojnë mendjen tënde pa ofruar asgjë në këmbim. Ndërsa ne e përmirësojmë këtë aftësi, zbulohet një hapësirë e re qetësie. Një paqe që ka ekzistuar gjithmonë, por ishte fshehur në zhurmën e të menduarit të tepruar. Pranimi i papërsosmërisë ka përcem praktikën. Është një zhvendosje në një jetë më të qetë dhe më të kujdesshme. Kjo rrugë na mëson të vlerësojmë momentin e tanishëm, të çlirojmë prangat e mendimeve që na kufizojnë dhe të hapemi ndaj thelbit të vërtetë të jetës, që është ndryshimi i vazhdueshëm. Duke praktikuar shkëputjen, lehtësojmë peshën e mendimeve të zgjatura dhe i mundësojmë vetes të përballemi me jetën me më shumë dritë dhe kuptim. Imagjinoni çdo mendim që hidhni si një gjete që lundron poshtë lumit. Çdo shqetësim që shpërbëhet si rreth që lëvizin. Dhe çdo akt detashmenti të afron më shumë me qetësinë. Në këtë udhëtim, ajo paqe e brendshme nuk është diçka për t'u kërkuar në një vend të largët, por një hapësirë e shenjtë brenda nesh. E arritshme në çdo kohë, thjesht duke lejuar rrjedhën natyrore të jetës të rrjedhë. Prandaj, ndërsa përballemi me trazirat mendore, transiencën e mendimeve dhe ndjenjave tona dhe zgjedhim. Me vetdije, lëre të shkoj, bëj vend për të rënë dhe kultivo një jetë të karakterizuar nga qetësia dhe mendjempretësia. Papërsosmëria nuk na çliron vetëm nga e kaluara dhe e ardhmja. Ajo na ankoron fort në të vetmen kohë që kemi në të vërtetë, tani. Me këtë praktik, ne transformojmë mënyrën tonë të jetesës, duke mësuar të kërcejmë në ritmin e jetës me ngritjet dhe uljet e saj. Dhe për të gjetur bukuri dhe mirënjohje në çdo hap të rrugës. Përqafimi i papërsosmërisë dhe praktikimi i detashmentit nafton të jetojmë plotësisht dhe me vetdije. Ku çdo moment është një mundësi për të qenë vërtet i lirë. Ndërsa i afrohemi teknikës së përqendrimit në përpjekjen dhe jo në rezultatin. Më kujtohet një situatë ku u gjenda e fiksuar pas rezultateve të mundshme të një projekti. Kur e zhvendosa fokusin tim në vlerën e vetë veprës. Përjetova një liri dhe kënaqësi që nuk e kisha menduar kurrë të mundur. Ky është një shembull i fuqisë transformuese të kësaj qasjeje. Tashmë i abonuar në kanal? Nëse nuk e keni tashmë, tani është koha. Ndizni njoftimet dhe lini like-en tuaj në mënyrë që të mos humbisni asnjë këshill që mund të transformojë mënyrën se si merreni me mendimet dhe emocionet. Përqendrohu te përpjekjet, jo te rezultatet. Mbi mendimi shpesh lind nga kërcimi i mendjes son me të ardhmen, rezultatet e saj. Ndoshta do të jetë, ose kush e di. Dhe mundësitë e saj të pandryshueshme të dështimit dhe zhgënjimit. Ky projekcion në të ardhmen mund të na paralizojë me frikë, pasi fiksohemi pas pasojave të mundshme të veprimeve tona dhe jo veprimeve vetë. Jetojmë në një shoqëri të orientuar drejt rezultateve ku fundi shpesh justifikon mjetet, dhe kjo mund të na shtyjë të besojmë se nëse përfundimi është i pasigurt, udhëtimi nuk ia vlen. Megjithatë, një citim stoik nga Epicurus na ofron një udhëzim të qartë. Mos e shpjego filozofin tënde, jetoje atë. Meditimi mbi këtë citim na mëson të përqendrohemi në përpjekjet dhe synimet tona dhe jo në përfundimet që nuk mund t'i kontrollojmë. Kjo nuk do të thotë se ne nuk duhet të vendosim qëllime apo të aspirojmë për të arritur gjëra të mëdha, por përkundrazi nënkupton se vlera e vërtetë qëndron në cilësinë e përpjekjeve tona, integritetin e veprimeve tona dhe virtytin me të cilin lundrojmë në rrugën tonë. Për të aplikuar këtë teknik, çdo herë që e gjeni veten duke menduar te imase për rezultatet e mundshme të përpjekjeve tuaja, me vetdije ridrejtoni mendimet tuaja në vetë përpjekjen. Pyet veten, apo bën më të mirën? Apo silleni me vëmendje të mirë? Apo i qëndroni besnik vlerave tuaja? Kjo metodë përfshin të jesh plotësisht i angazhuar në proces, ti përkushtohesh detyrës që ke në dorë dhe të pranosh se pjesa jote përfundon atje.
Ky fokus në përpjekje mund të na çlirojë nga zinxhiret e të menduarit të tepruar, duke na bërë të përjetojmë momentin e tanishëm, duke dhënë më të mirën tonë pa u shqetësuar për atë që mund të ndodhë, duke lënë në hije përvojën tonë. Ajo i transformon veprimet tona nga hapa të thjeshtë drejt një rezultati në shfaqje të karakterit dhe përkushtimit tonë. Me këtë ndryshim të perspektivës, kuptojmë se udhëtimi nuk është thjesht një mjet për një qëllim, por përkundrazi një mënyrë jetese me qëllim, në të cilën çdo hap është i vlefshëm në vetvete. Tani, le ta zhvendosim fokusin në energjinë tuaj. A e keni gjetur ndonjëherë veten të mbërthyer në një zinxhir skenarësh të ditëve të fundit, duke përsëritur vazhdimisht të njëjtat shqetësime derisa të ndjeni të raskapitur mendorisht? Është si të kesh tabs të shumta të hapura në mendjen tuaj, secili me një video duke luajtur në volum të plot, dhe ju nuk mund të duket për të pauzë atë multitasking mendore. Kjo veçori dalluese e jetës moderne, ku presioni për të qenë mbi gjithçka mund të çojë në një cikël të pafundtë të menduarit të tepruar, është i ngjashëm me një shtëpi të çorganizuar, duke sugjeruar se një mendje e çrregullt gjithashtu duhet të organizohet. Ridrejtimi i energjisë suaj mendore nuk ka të bëjë vetëm me gjetjen e paqes mendore, por edhe me marrjen e kontrollit dhe heshtjen e zhurmës së pafund të asaj që mund të jetë në mënyrë që të vlerësoni atë që është. Seneca, një tjetër jurt stoik, shprehu mençuri në fjalët e tij kur tha: "Lumturia e vërtet është të shijosh të tashmen pa një varësi të ankthshme nga e ardhmja." Kjo këshill e mençur shërben si një gur themeli për të marrë kontrollin kur i drejton energjinë tuaj. Për të ndaluar së menduari, përqendrohu në momentin e tanishëm. Zgjidhni një aktivitet të lehtë dhe angazhoheni për ta përfunduar atë. Kjo do të ndihmojë në uljen e ankthit për të ardhmen duke sjellë vëmendjen tuaj në të tashmen. Nëse vëreni se mendimet tuaja po rrotullohen pa gjetur një zgjidhje për më shumë se 3 minuta, zhvendoseni fokusin tuaj në diçka ndryshe. Aplikimi praktik është i thjeshtë, por i thellë. Merrni pjesë në një aktivitet që kërkon vëmendjen tuaj të pandarë. Mund të jetë diçka aq e thjeshtë sa organizimi i hapësirës suaj të punës, bërja e një shëtitjeje energjike ose zhytja në një libër. Këto veprime kërkojnë tani, jo nesër apo dje. Duke i radhitur mendimet tuaja me veprimet tuaja, ju nuk jeni vetëm duke shpërqendruar veten, ju jeni duke marrë drejtimin se ku rrjedh energjia juaj mendore. Mos harro, stoicizmi nuk ka të bëjë me shtypjen e mendimeve, por me administrimin e tyre. Duke zgjedhur se ku të investoni energjinë tuaj mendore, po praktikoni një formë të disiplinës mendore. Qëllimi nuk është të shmangim plotësisht mbi mendimin, kjo do të ishte një pritje jo realiste. Është njoja kur mendimet tuaja nuk ju shërbejnë dhe kanë mjetet për t'i ridrejtuar ato. Është si të stërvitësh një muskul, sa më shumë ta ushtroni këtë fuqi ridrejtimi, aq më e fortë dhe më e qëndrueshme bëhet mendja juaj. Do të vini re se uragani intensiv i mendimeve të pandërprera, që më parë ju mbyti, mund të zbutet pak nga pak me veprimet e planifikuara dhe mendjen pretësinë në ditët e sotme. Marcus Aurelius, filozofi dhe perandori historik, dikur tha se: "Lumturia e jetës suaj varet nga cilësia e mendimeve tuaja." Ky citim është pikënisje për teknikën tonë të parë që synon të luftojmë mbi mendimin, vizualizimin e mendimeve si forca të jashtme, dhe jo si përbërës intrinsik të atij që jemi. Mendimet pushtuese nuk duhen parë si armiq, por të njihen si ndërhyrës që sfidojnë paqen tonë mendore. Imagjinojini si re që kalojnë mbi një mal të lartë, ju jeni ai mal, i fortë dhe i qëndrueshëm, ndërsa ret, mendimet tona, rrotullohen rreth jush. Dhe si mund të mbrohemi nga këta pushtues? Sekreti qëndron në vëzhgimin e tyre pa u përfshirë emocionalisht. Përfytyroi këto mendime sikur të ishin brenda një fluske duke lundruar larg teje. Ky ushtrim mendor jo vetëm që lehtëson peshën që mbajnë, por edhe forcon të kuptuarit se mendimet janë kalimtare dhe zotërojnë fuqinë vetëm për të shqetësuar paqen tonë nëse i lëm të vendosen në mendjen tonë. Duke praktikuar këtë teknik vizualizimi, ju zhvilloni një mekanizëm mendor që e bën më të lehtë shkëputjen dhe çlirimin e këtyre mendimeve, duke i penguar ato të shndërrohen në stujë emocionale. Kur ndjen fillimin e një orteku mendimesh, ndalu dhe i percepton këto mendime si shumë të panevojshme, atëherë largoi nga ai që je vërtet. Marrja e kësaj qasjeje nuk është vetëm një formë mbrojtjeje kundër trazirave mendore, por edhe një mjet për të riafirmuar kontrollin mbi hapësirën tuaj mendore dhe paqen e brendshme, duke ecur përpara, hap pas hapi, drejt qetësisë. Duke inkorporuar këtë praktik në rutinën tuaj, çdo zbatim i kësaj teknike forcon aftësinë tuaj për të qëndruar të qetë dhe të përqendruar, edhe përballë kaosit.
Mos harroni, nëse jeni duke kërkuar sekretet për të zotëruar mendimet tuaja dhe për të arritur qetësi të palëkundur, zhytuni thellë me ne. Abonohuni në kanal, ndisni njoftimet dhe lëreni veten të mbështjellë nga hijet e së panjohurës. Kemi një univers me përmbajtje misterioze dhe të vlefshme që presin të zbërthehen. Qëndro me ne deri në fund të kësaj videoje. Krijoni një kohë kushtuar shqetësimeve. Është një përvojë e zakonshme njerëzore të kesh shqetësime që na ngacmojnë në kurriz të mendjes, duke qëndruar si gumëzhima e një frigoriferi, gjithnjë e pranishme, ndonjëherë mezi e dukshme, por në mënyrë të pamohueshme atje. Këto shqetësime mund të na rrëmbejnë mendimet në çdo kohë, shpesh kur përpiqemi të përqendrohemi në punë, të shijojmë kohën me miq ose edhe kur përpiqemi të flejmë. Duket sikur mendja jon është një skenë dhe këto shqetësime janë vizitorë që ne nuk i ftojmë në shtëpitë tona dhe që nuk kanë ndërmend të largohen. Por shqyrtoni këtë mençuri nga mjeshtri stoik Epiktetus. Nëse doni të përmirësoheni, jini të kënaqur që të konsideroheni naiv dhe budallëj. Ky citim mund të duket jashtë kontekstit, por është një përkujtues i guximshëm për të vënë në prioritet paqen tonë mendore mbi shqetësimin për të dukur pasiv ose naf. Vendosja e një periudhe shqetësimi është një mënyrë strategjike për të dhënë këtyre shqetësimeve momentin e tyre në skenë, por vetëm si aktor mbështetës, jo protagonist. Lini më një kohë specifike çdo ditë, ndoshta 15 minuta pas dite, kur i lejoni vetes të kushtoni vëmendje të plot këtyre shqetësimeve. Gjatë kësaj kohe, zhytesh në shqetësimet e tua, shqyrton rënjet e madje i shkruan ato. Për çfarë shqetësohesh vërtet? Sa të mundshme janë këto skenar? Çfarë mund të bësh për këtë? Gjatë kësaj seance të fokusuar, është e zakonshme të gjejmë se shumë nga shqetësimet tona janë si përbindëshat në garderobë, duken të mëdhenj dhe të frikshëm, por nuk ekzistojnë vërtet. Hape derën dhe shiko se kur përballesh, nuk ke aq shumë fuqi. Ky proces gjithashtu mëson mendjen tuaj se ka një kohë dhe një vend për të shqetësuar, dhe nuk është gjithë ditën, gjatë gjithë kohës. Pastaj, kur të mbaroj periudha e shqetësimit, ju vazhdoni përpara. Ju i keni dhënë shqetësimet tuaja kohën e tyre të caktuar dhe tani i lini më njanë. Ndarja në këtë mënyrë ju ndihmon të rifitoni kontrollin mbi ditën tuaj. Qëllimi është të mos ndalemi së shqetësuari plotësisht, pasi kjo është e pamundur. Por duke frenuar shqetësimet tuaja, ju zvogëloni ndikimin e tyre në jetën tuaj. Kjo teknik është si të rregullosh dhomën tënde mendore, të vendosësh mendimet aty ku i përkasin dhe të shijosh qetësinë e hapësirës së organizuar. Ka të ngjarë që shqetësimet të humbasin fuqinë e tyre kur nuk lejohen të bredhin lirisht. Dhe jeta bëhet pak më e lehtë dhe pak më e këndshme. Kërkoni mençuri nga jashtë. Mendjet tona shpesh bëhen labirinte shqetësimesh. Një këshill e paçmuar na kujton. Konsultohuni me mikun tuaj në çdo gjë, veçanërisht në ato çështje që ju shqetësojnë. Kjo mençuri mund të ndriçojë stuit tona të brendshme, duke treguar se ndarja dhe dëgjimi mund të largojnë hijet e mbimendimit. Duke zbatuar këtë parim, shohim se shqetësimet shpesh humbasin fuqinë e tyre kur ekspozohen ndaj dritës së këndvështrimeve të tjerëve, duke i bërë sfidat tona më të menaxhueshme. Për më tepër, praktikoni sikletin vullnetar. Përballja e sfidave të vogla në baza ditore na mëson se si të përballojmë pasigurinë dhe të zvogëlojmë mbi analizën. Është një stërvitje për mendjen dhe shpirtin ton, duke na përgatitur të pranojmë të panjohurën me guxim dhe të gjejmë paqen në pasiguri. Çdo moment sikleti me të cilin përballemi vullnetarisht na forcon, duke na mësuar se jemi të aftë për më shumë se ç'e kuptojmë. Dhe kujto fjalët e Senekës. Nuk na është dhënë një jetë e shkurtër, por e bëjmë të shkurtër. Mendo për këtë kur të mendosh tepër përpiqet të haj kohën tënde të çmuar. Prioritizoni të tashmen, vlerësoni çdo moment, sepse jeta përbëhet nga tani që jetojmë plotësisht. Ndërsa shqyrtojmë këto strategji, hapim dyert për perspektiva të reja dhe forcojmë elasticitetin ton mendor. Por ka gjithmonë më shumë për të zbuluar, më shumë shtresa të mendjes dhe shpirtit ton për të eksploruar. Çfarë tjetër mund të zbërthehemi së bashku në këtë udhëtim? Ky nuk është fundi, por një ftesë për fazën tjetër të aventurës sonë. Cilat mistere presin ende në kërkimin ton për ekuilibër dhe paqe të brendshme? Qëndroni me ne, abonohuni në kanal dhe ndisni njoftimet që të mos humbisni asnjë hap të këtij udhëtimi. Nëse kjo video ka pasur ndonjë ndikim tek ju, ju lutemi të ndani mendimet tuaja më poshtë. Edhe nëse është vetëm një fjalë, si mirënjohja, dijeni se prania dhe reflektimi juaj mbi mundësitë për rritje personale janë të vlefshme.
Ju ftoj të ndani në koment nëse dini ndonjë teknik dhe si I keni aplikuar ato në jetën tuaj, në mënyrë që ne të ndërtojmë një rrjet mbështetës. Nuk është thjesht një koment I thjesht, është një mundësi për t'u pasuruar dhe për t'u forcuar. Le të eksplorojmë teknikat për trajtimin e mendimeve negative dhe t'i zbatojmë ato së bashku. Kush e di se çfarë do të zbulojmë së bashku herën tjetër? Misteri mbetet, por një gjë është e sigurt, udhëtimi është më I pasur.